është shumë e rëndësishme që njerëzit të ndjehen sa më energjik në të përditshmen e tyre. E për të realizuar këtë qëllim, ekzistojnë edhe metoda apo teknika, ku ndër më kryesoret është meditimi transcendental. Problematikat në jetën tonë janë të shumta dhe të ndryshme, dhe meditimi transcendental është një nga mënyrat për të mbrojtur kundër stresit që ato shkaktojnë, por jo vetëm. Tashmë nisur edhe nga përvoja botërore, e vërtetuar edhe shkencërisht për efektet pozitive që sjell, meditimi transcendental prej vitesh praktikohet edhe në vendin tonë. Është Justin Gocci, mësuesi i meditimit transcendental, ai që shpjegon thelbin e meditimit transcendental si një teknikë për të gjetur qetësinë dhe rinuar mendjen dhe trupin. Meditimi transcendental u shërben njerëzve për në çdo drejtim, në aspekt shëndetësor, mendor, fizik, psikologjik, emocional. Nëse dikush ka ankth, ndihet më qetë, nëse dikush ka depresion, fillon të ndihet më i çliruar, më mirë, fillon të jetë më optimist për jetën, më i dashur me veten, më i dashur me njerëzit, më pozitiv përgjithsisht në çdo drejtim. I shërben dikush që ka probleme dhimbje koke kronike, i shërben pra në çdo drejtim jetës tonë dhe në zhvillimin dhe në drejtimin e zhvillimit personal, sepse trupi përfiton një pushim shumë të thellë që ka të domosdoshëm që të jetë më mirë individi gjatë ditës. Meditimi transcendental është si ujitja e rënjive të lules. Nëse ne ujisim rënjët, gjethja, lulja, kërceli do të forcohen. Ne jetën po e trajtojmë në mënyrë si përfaqësore, që do të thotë ne po e fshim pak gjethen nga sipër me ujë, po marrim ca medikamente për këtë problem dhe për këtë problem, por kemi arruar gjendë thelbësore që është të ujisim rënjën, dhe nëse ujisim rënjën, lulja ka vetë inteligjensën për të shëruar, dhe në çfarë i bëjmë trupit tonë, thjesht ujisim rënjët tona. Justin Gocci do të jetë në Durrës më 20 korrik në një prej sallave të qendrës Blue Star, ku edhe do të demonstroj pikërisht këtë teknikë për të mundësuar në rrugë krejt natyrale një jetë të shëndetshme dhe të realizuar.